ta shkëna me dollë me pikafën e ti. E zakonisht, kur dollë me pikafe, folin tema politikanë të që si folin në studio. Vëdhin, që ata që thujnë publik, me thëmë. Nga një atyjnë opinione. Dollë një të sene. Opinione që kënjën ti, këmë dëgjuone. Në kemë dhe opinione dëgjuone. Ma që, na opinione ka opinione presidenti. A ka presidenti opinion? Presidenti e Republikës Kosovës. A ka opinion për statusin final të Kosovës? Nështë një formon zyrtare. Nuk në ka dhonë për në të reguar. A është biseduar? Që ka po biseduar? Pik. Aje që në ka thonë presidenti vendit tonë, është kjo. Dialogu, unë jam nga funksioni presidenti, po dialogaj me vëgjishin, po bisedu me vëgjishin, për marveshët që kanë qenë, dhe njëse një gjashtë, bota, po në kërkon, më ullë, me mbyllë këtë qështë e me sabi, më në një e reciproke. A, si të gjithë që shumë nënti? Si marë këtu? A, këtu si marë, duhet më ullë me bisedu. Që këtë, qështë të thë, duhet më ullë me bisedu. Me në gullë ata që apëthojnë, me në gullë e na, më ambetë që... Nuk përpësoj, Zoti Limaj, se se keni pytë ju, qëfar në në kuptonë, ju me korizimë të cilë. Unë e këmë pytë, jo, e këmë pytë, jo, e këmë presidente. A për në thu di shka jashtë, ase shka e thu atyre të televizionit. Po da? Së kam shka e thamë tjetër. Bele, bele, a ju thatën ju kanë zëjë ma shumë se ju bërë? Së kam shka e thamë tjetër. Qëka është tema? Paj, pëtët pëzëm të zëmë, Zotin Pacolli. Ska fillu dialogu. Pa një farë dialogu di ka përbohë. Pazar, pa angjim, pa nësatur, dialogu ska fillu. Në që si institucionë, vazhdojnë tjenë pa përgjeshme, ka me fillu, ka me të aprunë që ku që ta atit gatshme. Nësë si mi të përgjeshme shpejt, me pas adresë. Një fatë mirë, e mund në të përgjeshme. Nësë s'ke adresë, a bjarë.